Away we go here in Skopje. Look at the space here for Lamela. Huge chance, which he takes beautifully. With just 4 minutes on the clock, Eric Lamela places it to perfection. And that is an early nerve settler for Spurs. He could not have placed that any better. But how much... Son. Lienke Goditje, Zaho, the irritated Son, Moss. Moss. Shënon Son. I vetë militaj që është gjithkohës i ambientuar me golin është Son, dhe topi i grushtuar nga Zahov kalojë në këmbët e tij, që është një litar që nuk falë Son. Minuta 70, krejtësisht i vetëm, Son e qënë topi në rjet. Duhet t'ishe zgjidhur më mirë, ndoshta nga portieri Zahov, ai grushtim ati topi, duhet t'kishe një grushtim më tepër anësor. E shënë një litër momentin. Do t'i dhe potente e Lucas Moures. Shumë i ka prishur punë dy lojtarët për para, se sa... Duhet kishe sulmuar lojtarin Son, se sa të ishin në vjenë. Sun, fëtë ala lga ljusra. Stelem Sun, la apkur ardhia, ala në këtira, Harry King gol. Harry King gol, dalit le të të nëm, bidhar bët rësi, fi mund të rrawa, ba'da ardhia, fi mund të lë, alitqan min galib Sun, jësak Harry King. So go home and pack your things, cause...